shokëve për ditën e sot me një protest kombëtare e thirrur kjo, pas kërkesave dhe pas bojkotit, pra është e 8-a dita e sot, më është dita e 4 që pedagogët bojkotojnë procesin mësimor pas kërkesave të tyre të përsëritura ndaj qeverisë shqiptare dhe konkretisht ndaj kryeministrit Rama. Un jam këtu me drejtuesin njerëzi edhe pedagogun zotin Sander, atëherë përshëndetje. Si do t'jetë vijimësia e protestës që ju tashmë keni 4 ditë që e keni nisur dhe keni, jemi në ditën e 4 që e keni bojkotuar procesin mësimor? Vijimi do t'jetë prapë me bojkot i njëti, ndërkohë që do m'lidhemi për para Universitetit Politeknik gjithë Universitetit Tiranës, para Universitetit Politeknik, në orën 10, gjithdo ditë, duke filluar nga dita nesme. Ndërkohë, rrethet do t'a zhvillojnë në bazën e bojkotit në një në ambjendet e tyre, pra do t'caktojnë vetë ata se ku. Më tha që në qëfë se rektoratet nuk reagojnë ndaj kërkesave të përsëritur atuaja, do mlidhni firmat për të mlidhur këshilla asamblet. Pra, ne kemi bërë thirrje rektorëve që të ndjenë lartësinë e detyrës, siç e kemi theksuar edhe më parë, që të mbajnë qëndrim lidhje me protestën. Sepse duhet të kujtojnë që në vitin 2004 rektorët u bën palë me profesorët dhe me studentët. Prandaj dhe ju arrit qëllimin. Qose rektorët do të marrin një qëndrim refraktar ndaj kësaj proteste, ata do marrin turpin me vete. Po shikoj që disa rektorë kanë modeluar qëndrimin e tyre, edhe shpresoj që pas kësaj situate ata kanë kuptuar që kërkesat janë të drejta, dhe së dyti shpresoj që të bashkohen me profesoratin. Nëse ju mblidhni asamblet, çfarë ndodh? Për ta kuptuar dhe publiku. Jo, asambletë e fakulteteve mblidhen për diskutuar për mbajtjen e peticionit në sensin çfarë qëndrimi do të mbajmë me votim, me diskutim mbi mënyrat e realizimit të peticionit. Atëherë teksa po zhvillohej kjo protestë ditën e sotme, dëgjoja pedagog të cilët kërkonin një lloj ashpërsimi edhe ndaj rektoratit. Pra, nëse rektorati nuk do reagojë ditën në vazhdim, do kërkohet edhe dorëheqja e tyre. A qëndron kjo? Deri tani jemi në fazën e lutjes për ta që të bëhet me profesoratin, që të kuptojë kërkesat e profesoratit edhe që të marrin pjesë në këtë situatë, në këtë proces ndryshimi të universiteteve. Ditën e sot me pam që kishte edhe student më shumë se ditët e tjera, të paktën unë që e kam ndjekur. Pra çfarë do të thotë që keni punuar, keni u folur studentëve? Në të ardhmen do ketë më shumë, ishte hera e parë që ne i bëjmë thirrje studentëve për pjesëmarrje. Në të ardhmen do të ketë më shumë. Natyrisht, si rezultati i bojkotit krijohet një lloj bojkotit mësimit, krijohet një lloj mungesë studentësh në mënyrë natyrshme, por vëmë re që ka interes gjithnjëma të shtuar sepse studentët kanë kërkesat e veta. Përveç tjerës që edhe për kërkesat e profesoratit janë të lidhura direkt dhe indirekt me kërkesat e studentëve dhe me cilësinë e tyre. Profesor, ju përmendët pak, por duket se kryeministri i vendit ju ka shigjituar juve, e ka marrë personale këtë situatë me juve. E si keni komentuar, si keni parë deklaratat e tij? Ai mendon që njerëzit nuk do të vinë pas me sepse se ai apo me ca gazeta portale pas tij të inspiruar nga njëra nga mafia Pulës, tjetra nga ish sigurimi i shtetit. Mendojnë që mund të shantazhojnë kryetarin e sindikatës, i cili gjithë njerëzit e dinë se kush është. S'ka nevojë të bëjnë fletrofe. Kështu që kryeministri lexon fletrofet e tyre dhe mendon se janë vërteta. Dhe këtë prizëm nuk e ka personale ai me mua, po e lexon atje, edhe e bën interpretimin e tij politik. Dhe unë e kam me të jo politike, sepse nuk e kam unë. Ne bëjmë fjalë për sindikatën, bëjmë fjalë për profesoratin. Hajde diskutojmë, themi kryeministit, të diskutojmë dhe ne duam që ju të jeni promotori i kësaj këtij ndryshimi. Ashtu siç thatë se do jemi promotor në vitin 2018 për ndryshimin për studentët, hajde ulemi, ne po themi ulemi, studentët thanë nuk ulemi, ne po themi ulemi. Hajde ulemi, diskutojmë, ti shtrojmë çështet, ti lëmë gjërat, raportet jo personale, jo kritikuam, jo bëm njëri me tjetrin, të shtrohemi në tavolinë edhe mund të shikojmë një skedul të zgjidhjes së kërkesave. Nuk janë ultimative, janë minimaliste, por mund të diskutojmë sa i përket afateve të zgjidhjes tyre. Pse jo? Ka dhe diçka tjetër që është vërejtur gjatë gjithë këtyre 4 ditëve, kjo është dita e 4, që pedagogë të ndryshëm janë drejtuar drejt auditoreve për të dhënë mësim. Janë jashtë kësaj sindikate, nuk janë dakord me kërkesa, çfarë po ndodh? Jo. Për ta kuptuar. Shiko, kjo pjesëmarrje në bojkotimin e mësimit është vullnetare. Natyrisht ne bëjmë thirrje që ajo të jetë plot, po ajo de facto është vullnetare. Në këtë prizëm edhe pranohet pjesëmarrja në mësim, por unë ju bëj thirrje të gjithëve që sa më shumë të jemi të mbledhur në këtë proces bojkoti, aq më shpejt do realizohen kërkesat, do fillojnë në mënyrë normale fillimi i mësimit. Pra sepse edhe ne që jemi këtu, ne duam mësimin më shumë se sa ata që po bëjnë mësim.
Më shumë. Bili nga ata që po bëjmë sin, mund të jenë disa që gjatë vitit nuk bën. Kurse sot bëjnë nga frika sepse mund të kapën pas. Kurse mos më shantazhon kurse sepse unë gjatë vitit vetëm minuta tepër ju bëj studentëve, edhe mes orës mësimit ju bëj mësim. Dhe diçka të fundit, ju dukeni të vendosur për të shkuar deri në fund kësaj betaje për kërkesat që ju keni çuar ministrisë, qeverisë shqiptare. Nga ana tjetër dhe kryeministri duket i bindur në deklaratat e tij që nuk do të ketë rritje rroge për juve. Dhe tek e fundit studentët si do i marrin orët e mësimit ose si do zgjidhet kjo situatë, përderisa të dyja palët duken të vendosura në rrugtimin e tyre. Tani si thoni ju, ka drejt kryeministri apo ne? Jo, një pyetje kot për ju personalisht. Ka drejt kryeministri në qendrimin e tij apo ne? E kam për ju pra. Më e kthej një përgjigje. Unë në qendrimet e mia, unë sot jam e kam kuptim figurativ, je qytetar, domo, je qytetar në kuptimin, sa si qytetar, si duket ty. Për shembull, ka drejt në konvertimin e tij apo kemi ne që po kërkojmë që të ndryshohet situata në arsimin e lartë, që arsimi i lartë japi diploma serioze, diploma cilësore, dhe që të ketë diploma cilësore duhet investim për laboratore, për kërkimin shkencor, për doktoraturat, investim për incentiva për stafin pedagogjik akademik në mënyrë që ai të qëndrojë në universitet dhe mos ketë nevojë shëtis të kërkojnë studentët nëpër vende tjera private, siç thotë kryeministri, gjejnë punë tjera. Nuk ka, ne duhet të paguhemi këtu, edhe duhet të jemi pranë studentëve. Kjo është gjithë historia. Kështu që ne do të qëndrojmë të tonë sepse duhet ta bëjmë ndryshimin. Ai do të qëndrojnë veten, nuk do ta bëjnë ndryshimin. Dhe ne tashti do të komunikojmë njëri me tjetrin që të arrijmë në një situatë mesme. Unë mendoj që dhaja e do ndryshimin. Por ka atë qëndrimin e tij politik që mendoj që do ta korrigjojnë gjatë kohës, do të japim mundësinë që të komunikojmë edhe do të fillojmë negociatat, mirë që sa më shpejt, mundësisht që nesër të marrim një vendim përbashkët që të fillojmë dy apalet punën në destinacion edhe të bindur që kemi bërë një ndryshim caktuar. Kjo. Po deklarata tjetër për vetin të pedagogëve, mendoni se është thjesht një lloj presioni që po bën kryeministri shqiptar apo vërtet mendoni se mund ta bëjë diçka të tillë? Shikoj. Ai e tha që sot e tërhoqta, nuk kam thënë që më bë vetin për pedagogun. Pra domethënë nuk e ka seriozisht. E kanë politikën e vet që fut shashka shumë më shumë për impresion publiku sesa në realitet. Ai në realitet e kupton që të kërkosh vetim pedagogësh, duhet ta kërkosh me kohë, duhet të ketë bazë ligjore, duhet të ketë bazë. Pedagogët janë vetuar. Ata plotësojnë një formular të pasurisë, plotësojnë parentatimeve të gjithë. Ato janë kaq vetuar se janë shtresa më varfër shoqërisë. S'ka nevojë të thuash tjetër. Ai të kërkojë çifra në hellku, do të marrë kudo literaturën, do shohë që profesorati është i varfër. Nuk flasim për profesorat që janë profesionistë në drejtim arkitekt apo ja, ose ndërtues ose tjerë, të cilët firmosen dhe projekte sepse në fund funët të profesionit, nuk ta analosh në profesion edhe në Itali. Profesorët arkitekt, profesorët ndërtues janë kanë nivel tjetër, edhe juristët ndoshta disi, edhe mjekët ndoshta. Kurse profesorët e tjerë masa është e përskuetuar ekonomikisht. Po dhata, edhe për ata ne duam që të vlerësohet puna që bën këtu. Ai vërtet ndoshta ka para, po duhet të vlerësoj këtë orën që bën këtu. Sa është dinitet? Duhet të vlerësoj punën në mënyrë që ai para audiencës, para auditorit të punojë me seriozitet. Se e kemi me një studentët të rezultatë. Në fakt, kryeministri jamë ju ka cilësuar dhe pakicë që ju jeni si sindikat. Pakicë, a i mendor, po ato 4.000 firmat që kemi marrë nga gjithë profesorati, që mendoni, ta e po në të kam një ashtu një tishosh ato firmat në gjithë do me pati që janë rrisht, me radhë? Ato firmat, pse janë ato firmat? Ato firmat janë pikërisht kjo përkrahja që jemi shumicë. Po dikush është në auditor, sepse në fund fundit është i shantazhuar, nështë edhe nuk do të kryojë komplikacione, ka dhënur dekani që të bëhet mësim. Dhe normalisht, kërë e purë dekani, edhe shko merë mungeset atë jenë gjithë, parë si se unë një themë që nuk ka shansë dekani në kohë protestet që të marë mungeset. Edhe mos shantazhuar dhe asë një se nuk ka shansë. Këto dhe presionës janë presionë. Në fakt, ka dhe diçka tjetër që pedagogët e kanë deklaruar pak të në këto ditë që lidhet me mos pjesmari në protest për shkak se nuk janë pjesë e sindikatës dhe përpasoj, kanë një loj frike nga rektorate se mund përjashtohen nga punët. Mos, kjo është tirje sindikatës dhe ka një regull sindikal që marrin pjesë sindikalistët dhe simpatizantës sindikatës. Është regull juridik, kështu që mund mështë jeshtë antarë, por je simpatizant. Je para një kauzët drejtë, ditë se ka greva pa thirë kërkush, i shkon greva ti, si ka thirë kërkush. Qartë, ka greva, ka greva për drejtën. Osman. Dhe greva për drejtën është e pashantazhueshme. Ka çfarë thjesht? Faleminderit profesor.